منتيات؟ اي ليك ويقع تشيلسن باب أنيتا Ecco un po' Gabi il mat mat ieri stime. Via lì. Fall. Scusa, ma burri. C'è sia fuori, ci guardo Gabi mi fiute. Anita? Mam? Me dole ashtu si me ndova. Dali kjo. Pes, lërgohë t'i thasun më ta. Ju e një eroj të qytetit, a? Na nuk jena kur farë herojve. Edhe t'lutëm vazhdo rrugën tonë. Rruga jonë është ku na dojmë e ku t'na konvenon neve. Shëllje për ti. O, zotni, na mdo këtë më murën vesh. Për ndryshe për krejt ato që ka ndodhë, kërkoj falje, se vetëm u koni keq kuptim. Nuk u koni keq kuptim, po ti ma ke marrë volën e ma ke drejtu mu në kry. Shele begojen ti. Prej janej ka vi une, kësa e thojnë mës marveshje. Edhe na si njerës të drumë të kërkum falje. Ej, ej, nuk... Qka po pojmë, bas? Mos falte se po të vras ty. Fes, sot në tavolinën teme më ollë një burë i urtë. Një njeri që kishë burnit madhe. Gjemir? A i shok juvë, i cili më këthej mrapa në kohë. Ajo është ushtari luftës. Ta është punëtor krahu. U pa që a njeri i ndershëm. Mirë që e keni një shak të tilë. Falënderit. Unë i rëdha me ju kërku falje për shqetësimin. Qka jetë u bu, o bas? Shelje beti. Ti është po du mu ju falenderu. Kalo shmi. Qalo. Ajo lidi ka egzistu që ishë prej shkollës mesme. Bilim kujtohet që ju e keni ditë për atë lidhje. Kujtohet që pat bo problem se Niku pat shku në shpinë e ti. Është djali i Musës, bujarë. Po ju atëherë keni qenë fëmi? Jo, mam. Na nuk kemi qenë fëmi. Na kemi kalu bashkë. Për çka e bosa i ka qenë i varëfër edhe u detyru me dalë jashtë. Anita, atë dit nuk më të regove se për këbëhe i fjallë. Ti kryove dyshim të baba jëtë edhe të onë se kush mundet me konë. Qëka me të regu, ma? Qëka? Ju asë njerës ma keni aprovua djallë. Bilim kujtohë ti kur thëjshë se a i rjedh nga një familje e varëfër dhe nuk është dhëndër për ni. Vendimi që e kështë marrë, ishte akti krym. Nuk bëhem me fjallë, a do të aprovanim ne, a jo? Unë s'kam që ka thëm tjetër. Se e bolë që i ka jeme. Zotë i sholë në animon. Shumë jam lodhë. Ben, krejt akuzat, gjykimet që mi ki bo, për sëllënët që i kumbo, në fund të patën një përfundim interesant. Që mo bo mja kalzu bujarit, garant bën farskenari për Oskar ashtu. Jo, brëfes, sumet Oskari për në gjarje kash dvogla.
Se e vogël për doko ty më ardhë me të kërku falje, bosja? O, ves, nuk ka kërku falje ty. Kujtimi ti ka kërku falje. Po mirë dhe? Pa i mu ma zxati dorën. Bos, nuk bune mirë që ja falja aty në djende. O, nuk ja falja, ves që kërkuva falja, merë veshti. Po e njejt është ajo, bos. Kur ti kërkon falje dikuj, i bjen njejt që ti për ja falë gabimi. Bos, me ndëshun, po, grej kjerë ti. Bos, nuk bune mirë që u sile me ata djende qështu. Qa karën si që u sila umbre? Po karën si, bos, se ata tash mu morin në përkon. O, zet bre, mos falë palirje. Es grej kjerë. Okej, bos, më falë. Se erdhe në Grand Hotel. Hajde. S'po kuptoj pse ata kanë bashkë. Nik, po mendoj që shumë më serioze është çështja jonë, se sa kush më kanë rënë. Çaj tipi që ke me Benin edhe Fisin. Sonte më kërcënoi mua për ta. Tash po më vjen çudi çfarë biznesi ka mujt mi lidh. Mu po më shkatrohet familja atë po fol për sanat kota. Po mirë, dash jam të thon kur zgjo. Që është shumë interesant që është bota. Nana po mërzitet shumë. Po më vjen keq për saj se po fajson veten për çdo gjë. Ajo s'ka faj. Baba ju ton jetën ka qenë si tipi. Uj kukime në ndronë për zanotin kur se harë. Nek, mos falë kur gjo se njerës edhe për ty flasin. E qka flasin? Thashe thema. Po të baba ju nuk ka punë thashe themësh. Në gjana që ka ndodhë. Nuk e kam halin të baba, one, po mërzit nga për nana. Oj, zana, nana jo të ka ndodhë fatin në saj. Edo të ke fundit a e mund me pas gjimin prapë? Qysh mundet me pas, Nik? Kur femna ati ka tha nana se që 3 vjetë janë lidhja. Po këto rast e femna qysh të dhojnë? Ti a i tha babes tanë që më dënë mu. A i tha që pëdënë me konë me mu, me apo pa miratimin e ti. Po, është të vërtit. E po edhe dashnorja babes tanë ka dashtë mi thonë nana stane që e dënë gjimin. Normal është kjo. Ti po thu që nana mundet me të qenë me Tomas gjithë kësaj koha. Besa, ka njëherë masit bohen punë të lukë, nuk ka rëndësi se kush e ka fajnë, po kush e fiton betejën. Aha, dhe më thonë, nana jeme duhet me fitu betejën, a? Jo, nana jote e ka hu betejën, po problemi është se a dërë me fitu luftën, që me pas zimin prapë. Zotri, këtu i kemi të gjitha lojët e pijet. Unë nuk i pijet gjitha lojët. Ma mërmendja se i pini vetëm pijet e shtrejnëte. Ato që për mua janë të shtrejnëte, për diken tjetër mundet në qenë kur gjë heqë, ose pas lirë fare. Për shembul? Për shembul, unë e pi vertë kuqe. Kurse për ty mundet me qenë shumë lirë. I mama zë njush? I mama. Së dëroni? Një vodka shpeps të jutëm. Tung? Përshëndetje. Jeni vendosë në këto hotel? Po, përkohësisht. Shumë mirë, e nga vini? O, vi nga këtu, nga Prishtina. Edhe më mirë, që nge largun nga shtëpia për të qenë më i qetë. Faleminderit. Po, po. Kemi nevoj edhe na dohet qëtësia ka njerë. Shidh nga gustu, ja. Ju falenderit. Po ju? Mos me thoni si jeni nga Prishtina edhe ju. Jo, edhe unë jam përkohësisht në këto hotel. Ah, shumë mirë. Këzuar pra? Këzuar. Gje mirë që ta kova. Edhe mua është të falen. Mirë dhe. E mora vesh tash. O, sa në smerë vesh ti në këto momente me të folë ti dikush, si do mos për dashni. Qa është aja? Shishe me raki. S'fishe a? Ty shka pas raki në banesë në sekundita? A, këto a komrujt për rastet festave. Ose kur jam shumë down. Jo, jo. Unë nuk pi.
Me sa di une, ti e jurist? Nuk është pun feje. Thjesht në gada në organizme. O, Ben, një gotë ma verin tonë, të moqim, kush zi zbot. Edhe ashtu kur gjo nuk në kam betë. Gëzuar. Po, po, dhe, me them në aspen e hecë, as mua as ty. Të pak të në kina shoqe. Po, më dhenë, shoqe si moza? Unë e vesh një zenë kam qefën të thonë ty. Mimozën nuk bën me shtim list si femnat, si gjitha femnat tjera. Mimozën është diçka tjetër. Hej, a diçka dhe t'i shokë jemi? Qka? Ma mirë pit se smut. Ma mirë pit se budal. Ma mirë pit se belaci. Po thëtë si m'ka di, a ma mirë pit a kurvar. Pik pyjtje e modhe. Si, Vlaçko, e i mirë? Ku e ti neutrale? Qe? Qka po mlena si letrave pa lidhe është? E, a mos duhet diçka tjetër në fillim më thonë? Në të manë si po kalonë. A di që kanë mujtë më bua gjashit? Nik, unë s'kam do ashtë në ndolla jo. Kur njëtë s'kam qenë gjendje ma të keqe se sonte. Largo më tash. Hej, Nik, më falë. Unë s'kam faj. Qysh nuk i faj? Kur ta lën dikush një punë me kry, dush me qut deri në fund. E jo tani maskua, kështu po lëvan si letrave pa lidhe aty. Po në rregull, dhe ma është dashtë më shku urgent. Ajo armë, sonte ka mujt me kërsit qëtu. Në krytem. A je vedishme ti për këta? Nik, e ti mua po më pyse që ka ndodhë me mua? Ha? Pse më drejtë? Nishin herëm ka thonë, jo që jam e vogël, së ti intereson jetë a jeme, kështu që lem rahat, s'po më intereson kur zë. Hajde ti. Sa pare mi ki bësht ti? 80 euro pos. Të falje, ki krejt. Edhe më zgaba me orë këtu, apo të njerësimi me pje madhë. A më rëvesh? Për njerës pos. Ti? Sa mi ki bësht ti? Ma shumë se 150 euro, bos. Qa me bo? Të falje ki krejt edhe ti. Falem dirit, bos. Ec. Qka je ka bon, bos? E nisa përshon shpjapim shilgujen. Po ti je ka ju fol pare njerëzve, o, bos. Thasht diçka ma herët, bre? Une që shtu mo nuk punoj për ty. Hajde ti. Hec të, sa më i ki bërështi? Pas, në zëtarët kam bërështi. Ama kur këta djanë më kanë galdzu që në këtë thirë, më në dohëlla se më dohëta më së pëmarrej. Ty me bërë me të bërë të nejtë për kësi njerës. A me bërë të pëmarrë drogë. Lamë ko me të bërë të tërni. A më rëvesh? Pas, më në drogën se përdojrej. Më ka qënë një shakë. Mere. Se fale ki prej bosit. Musë sëllë më këtu pari, a? A morë vesh. Hestash. Kjo histori ka vazhdu dhe rritash. Pas ke histori interesante. Populli thot. Cili është taj njeri që nuk e dërë shtëpine vetë? Ndoshta ne duhemi me dëshmu që e dojmë më shumë shtëpinë tonë. Unë kam dëshmuar shumë. Kam bërë çdo gjë për gruan dhe vajzën time. S'kam mjaftu. Ato kanë humbë. Jo unë. Ke humbë dhe te. Ndryshe nuk do t'ishe këtu me mua sonte. Ndoshta, si shtot besa ime, do të isha me ndonjë stacion tjetër. Tipat si ti në të vërtet shumë rarin pa stacione. Në
Falni. Mos jeni ju rastësisht psikologe? Jo. Nëna me lindi jashtë Kosove. E jam rritë me njerë jo shqiptar. S'po kuptoj? Shumë e thjeshtë. Nëna ime u detyrua në vitin 89 që largohet nga Kosova. E kupton situata aso kohë. Ajo të regon që i dashur i saj pas ka qenë shumë i varfër. Dhe nuk ka mundur të tëtoj me të. Edhe? Dua të them nuk jam psikologe. Mos doni të thoni që nënën e keni psikologe? Jo, nëna të regon baban e kam pasur shumë të zgjuar. Kush është babai juaj? Nuk e di. Nëna nuk ka dëshirë me folë shumë për këtë punë. Qudia? Vërtet pas ke di një histori... shumë të veçantë. Se di pse po të regoj historinë time. Në fund të fundit dukesh mashkull që përfiton nga çdo situatë. Po. Dhe në fund... humbë çdo gjë. Nuk humbë atë që s'ke fitu. E kam dëgjuar këtë fjallë dikun. Fjallë famshme. Nuk më tregove e ju pse jeni në këtë hotel. Po më qeshet me krejt këtë bisedë. Në njërën anë, ndoshta unë burri i stacioneve të shumëta. Për herë të parë, pas shumë vitesh, po dua me qeni sinqertë. Dua me tregu të vërtetën. Po e marë si kompliment. Nuk jeni ju vajzë e komplimenteve. Dikur e kam njohur një femër të tillë. Ato kanë qenë kohra të arta. E Daniel një pije? Jo, faleminderit. Duhet me shku. Nuk më tregove me çka merreni? Kam marrë në vizitë. Nesër është dita ime parë në Kosovë. Kam arjerë? Unë i paguaj, s'ka problem. Faleminderit që. Natën e mirë, përfitoni nga Kosova. Kalofshi mirë. Për ku bos tash? Tuj me po shtetin pak. Ali, a shkon të shpia se u bo bon? Ali? E motës në pas ka të tirë ku shnema. Po du me po Prishtinën pak. Bos, qka pëndohë me ty? Si ku nuk te jetë kur në kom natën? Ma të jetë ajnë këtë qytetë. Dhe kombi 14 vjeqë ja kam pasaru edhe zhurëmën. Ski qka njën bre, bos. Qytetë palëm mo. Si qytetë mo pali dhe ski ku gjonë bashkurkun. Mosë më fojtë për Prishtinën keqa më rëveshë. Bujar, shumë afër zemër se ke marrë ikje në Anitës. Shikom, edhe unë jam mërzitshëm, por mendova se ajo po e ndjek zemrën e saj. Grua, nuk jam mërzit edhe aq shumë që iku, ma shumë për mërzitem që u kthy. Nuk po të kuptoj. Vajza u kthy në shtëpitë vet, te prindët e vet. Lule, apo kupton se vajza jote prej sot dash një ish grua e martume? Ajo ikun nga shtëpia për të mos u kthy më si banor. Ikun nga këtu njësoj si ti, kur erdhe te unë si gruaja ime. Jemi në tjetër kohë tash. Ja, Lule. Edhe atëherë, njerëzit ju ndashtë, edhe atëherë ju në mërtu, edhe atëherë vajzat ka nikë nga shtëpia, po në shtëpit e babes ka në ardhë si musafirë. Po mirë dhe, edhe atëherë ka pas në damje. Lule, mjaftë.
çka duhet me bosin pas teje? Me bos atë revolin e Nikut e me i ravetis. Nësë të fali ashtu, bujar. Kur me të regojshën rëfimet e tila, nuk ju besojshë. Kur këm përnda një film, me nxarit e njajtë dhe isha sa të rëllimi mirë. Po ja, pëndodhë ka me të vërtit. Hajde bjertash. Vajza u thynë është të bitë vetë, shëndash e mirë, kja është në rëndësi. Dy fish i fym, dy fish i trahtum. Ajo shumë foli edhe tha, po në andë nuk, po marrë vesh që ka ndodhë. Kryesorja, puna e saj drejtë revoltës, po kry mirë. Aj, Bena. Ku pëm kujtohet, shumë i lodhë me mua. Ku pëm kujtohet senet që ka ndodhë, që shka në shku, me të vërtet për një keqë. Jo, brefis. E di që edhe ti e kështë bot njëjtë në gjohë me mu. Kështu që... Unë të kërkoj falje. A je për ti normal? Në kafë në i fajtorë këtu, unë jo maj që duna me kërku falje, jo ti? Ofis. Mes shokve nuk ka fajtorë. Ti e koni hëtumë. Unë dhe dasht më të thirë, më ullë, me folë me ty i qetë. Mas me të pare gjëku. Mas me të gjëku. Kështu që, unë e di që, unë jam fajtorë dhe të kërkoj falje shumë. Aja, aja, aja. Unë e për të kalëzoj ty që edhe për këto, nuk du është ti mu më kërku falje, po unë e ty du në më të kërku falje. Pse? Se që ato fjellë, që mi ki thonë ti mu, unë më duhet me t'ingu, mi marë, me menu për ato fjallë. E unë e nuk e këmbo atë mu. Për që ato, unë e ty du në më të kërku falje. O vesë. Am thejët që ti posidhër si prindë. O mirë. A jam silë si prindë? Këm nejtë mi kry! Onë të kërkoj falje. Falë. Ja, ja, ben. Faljen, unë e du nga mi bo, jo ti. Ta kemi të kjarë që ta. Pes. Onë të kërkoj falje ty? Jo! Po! Jo! Qa ka po atë të? Ti më më kërkan falje mu, unë për të kërkan falje ty. Kuj, se për qatë kujta e. Katastrof. Isha i ri atëherë. Nuk më baj menë shumë prej asaj kohë. Aj, natë ju ma qëtë me vazhdu. Mas ne punë, e se më ke punë me. Gjithmonë kujtohet se unë e Denisi kemi kalu për mes teje. Shumë kanë kalu për mes meje. Ti, bos, për kënë ke punu? A, unë gjithmonë për vetën temë ko punu. A, bos, i. Denis, atë karone e një jetë mu ljargu për një seni që e ki dashtë. A, bos,
Ti e din se unë gjithmonë kom punu veç ti që kam këthon. Kur së më ka vetë, a dëna, zëdëna. E prej sëntit, gje i lirë me bësha dush. Jo, bosë, nuk largona prej teve. Ti ke dy zgjedhje. Ale, unë ty të kom zgjedhë për shef. Vjen një moment, kur ti, unë, edhe gjithë të tjerët marrin vendime. Bos, nuk mund është mu largu ka shlet. Ti u bane mund ka të zumu shë amuje, qas mu i me ba, ha? Jo, bos, ama njerëzit ty të kërkojnë. Të ti logarisin, jo të unë, jo të Denisi. O, më shëllje be grojnë, pa thamë. Më falë, bos. Prej sontit, je i dytë rume në e lërmije. Edhe pa të shilloj, kur të mëshe, më basi kë nukum një. A borë vesh. Bos, a ka nevoj me të qu me kjerë? Besa. Qka kërkon ti këtu? Ty, bab. Se po më kërkon. Po i qika jam. Pse të kom bab. A dhe du. Kamaria. Po si ordoroni? Bira që i kësne me një pijet, lita. Si ordoroni të zoj? Qka do me pijet për babes? Bab, nuk moj me pijet. Ti? Ti me pi. Unë, edhe pse nuk jam me nënën tënde, edhe me tyje, mbetem baba jytë, dhe ende me shkon fjallë. Apo? Okej, okay, ma bjene langë vishtes. Po, se orë rëni. Kaj dite, që janë këtu. Ku ke pas me qenë, babë. Unë e di që e shok me pronarin e këti hoteli. Të meqme të kom bia i me ty. Babë, a jetë o pa vetë në shqibo? Po, bes, po. Unë kam pi. A, shumë keqë më duke ma. Nuk i ka hije. Gjemal brejgut me pakush këtë gjemë. Nuk është askush këtu. Por pos meje, edhe kamarjevit. Edhe, nuk jemë në Gjemali. Po Gjimi, besa, Gjimi. Hajde të shkojmë në shpjeba. Qika jame? Unë nuk jam i pitë. Unë i ditë gjitha. Atë natë, kur dolë nga shtëpia, më thejtë, ja fillojmë rëfimit nga ti. Nuk është mirë me kujtu atë natë, papë. Ka qenë atë e keqë. Edhe isha shumë më lefosnë. Jo që ka jeme. Ti ke pas të drejtë. E di shka? Unë nuk e kom pas atë guxim me fillu atë rëfim që më kërkove ti. Unë të dasht me mbrojt vetën, babë. Të
kam sulmu ty. Fal. Jo bes. Ti mos kërko falje prej meje. S'ka nevoj. Unë dhe nana kemi nevoj për ty. Kur më nuk thejem. Ma të shtëpi.